Bashkia e Maliqit ka zgjedhur të çelë sezonin turistik në 1 maj, me një aktivitet të veçantë në një prej pikave më të frekuentuara të zonës, Pyllin e Fazanëve. Qindra qytetar, familjar dhe fëmijë janë bashkuar festës në natyrë, duke e kthyer këtë hapësirë në një qendër argëtimi dhe relaksi. Kryetari i Bashkisë Maliq, Gëzim Topçiu, u shpreh se kjo zonë mbetet një ndër atraksionet më të vizituara gjatë gjithë vitit, jo vetëm nga banorët e rajonit të Korçës, por dhe nga turistë nga e gjithë Shqipëria. Një ditë pushimi përkon edhe me fillimin e sezonit turistik edhe për Bashkinë e Maliqit. Jemi këtu në Pyllin e Fazanëve, një nga atraksionet tona më të vizitueshme, jo vetëm në ditë pushimi, jo vetëm në fundjavë, por edhe në ditë zakonshme. Këtu vinë tashmë qytetarë, banorë të gjithë rajonit Korçës, po pse mos themi nga gjithë Shqipëria, pasi kemi të bëjmë me një atraksion të vizitueshëm, por edhe funksional për gjithë vitin. Janë rreth 50 hektar tokë të cilat janë të pyllëzuara në të gjithë sipërfaqen e vet, me kafshë të cilat janë identike për këtë zonë, kaprolli, fazani, por edhe kafshë të tjera të cilat tashmë janë shtuar. Çdo vit sa vjen dhe shtohen qytetarët të cilët e vizitojnë, e sot është një ditë e veçantë për cilën edhe ne vim si pushtet lokal për të parë edhe për të marrë ndoshta edhe ankesa e sugjerime për një zonë e cila ka nevojë për ndërhyrje dhe për rikompozim e me ndryshimet ligjore që ka pësuar edhe ligji për zonat e mbrojtura. Të shpresojmë që bashkërisht me Agjencinë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura të kthejmë këtë në një risi edhe më të gjerë për të shërbyer qytetarëve me më shumë elementë funksionale. Aktiviteti u shoqërua me muzikë të lehtë shqiptare, aktivitete për fëmijë dhe lojra në natyrë, duke krijuar një atmosferë festive për të gjitha grup moshat. Drejtoresha e Pallatit të Kulturës, Dimitër Orgocka, Dhora Dajko, tha se zgjidhja e kësaj zone për çeljen e sezonit nuk është rastësore, pasi ajo ofron një kombinim të veçantë të natyrës dhe aktiviteteve kulturore. Pyllin e Fazanëve është një nga pikat turistike më të veçanta që Bashkia e Maliqit ka, edhe jo më kot ne kemi zgjedhur këtë pikë turistike si pikën për të çelur sezonin turistik. Shumë fëmijë, shumë të rinj, të reja, prindër kanë zgjedhur të jenë sot këtu me ne. Ne kemi menduar që muzika të jetë muzikë lehtë shqiptare, që i shkon shumë përshtat edhe natyrës, edhe cilësisë së zogjve, edhe ajrit të pastër. Pastaj kemi edhe 3 stacione për fëmijët, stacioni i pikturës në Telajo, stacioni i pikturës për fëmijët më të vegjël që të pikturojnë dhe të jenë në nënvëzhgimin e më të rriturve për të vizatuar, edhe do të kemi më vonë edhe lojra lëvizore popullore të quajtura, të mbikëqyrura sigurisht nga stafi i Qendrës së Kulturës. Fëmijët dhe të rinjt ishin ndër më aktivët duke marrë pjesë në stacione të ndryshme kreative si piktura në Telajo dhe lojra të organizuara. Është hera e parë që unë pikturoj në Telajo. Është një ditë shumë e bukur. Si duket aktiviteti sot? Sot aktiviteti është shumë i bukur dhe argëtues për fëmijë të ndryshëm që vinë të luajnë këtu. Çfarë po shfidoni? Atëherë neve po fillojmë të pikturojmë në Telajo një pikturë me lule të bukura që simbolizojnë pranverën. Kemi një shfaqje shumë të bukur, sot është herë e parë që vi dhe pikturoj në Telajo, është hera ime e parë dhe në natyrë është shumë bukur, të hap mendjen, të jep frymëzim shumë të madh. Dhe siç e shikoni, ne kemi piktuar me shoqet edhe shokët këtu bashkë. Jemi shumë të lumtur, po ja kalojmë shumë mirë. Është shumë bukur në fakt. Më pëlqeu shumë me gjithë ky organizim, të gjithë që po pikturojnë, po këndojnë, po hajnë, po pinë çdo lloj gjaje me lojra. Atmosfera festive në Pyllin e Fazanëve këtë 1 maj shënoi jo vetëm një ditë pushimi të kaluar ndryshe për qindra qytetar, por dhe një nisje premtuese të sezonit turistik për Bashkinë e Maliqit. Në një hapësirë ku natyra, ajri i pastër dhe aktivitetet kulturore ndërthuren natyrshëm, ky destinacion vijon të mbetet një pikë tërheqëse për vizitorë të gjitha moshave. Rritja e numrit të vizitorëve nga viti në vit dhe interesi i lartë i fëmijëve, familjeve dhe të rinjve e vendos Pyllin e Fazanëve në hartën e destinacioneve që premtojnë zhvillim të mëtejshëm turistik.